Përshëndetje, përshëndetje miqtë e mi të shenjës së peshqve. Mirë se erdhët në parashikimin tuaj për muajin Shkurt. Ju uroj të gjithëve një muaj të mbarë dhe le të fillojmë pa humbur kohë. Java e parë miq fillon me kalorsin e kupave, që është pikërisht energjia juaj peshq. Ju shikoj shumë romantik, shumë të përfshirë nga ndjenjat, nga dashuria në këtë javë të parë. Ndjeni si ai princi ose princesha e kaltër, që jeni doni të fitoni zemrën me çdo kusht. Dikujt, disa nga ju jeni nisur drejt këti misioni, pra të bëni dikë për vete, sepse jeni të dashuruar, ndjeni shumë të përfshirë, ndoshta disa janë në fazat e para të njohjes me dikë dhe duan ta bëjnë sa më shumë për vete, jeni ndjeni në qiellin e shtatë në ato momente ku doni të shpenzoni gjithë kohën me partnerin ose me partnerën tuaj. Kurse për personat e tjerë të cilët kanë një lidhje të gjatë, veçanërisht nëse jeni në lidhje me një person që është po shenj uj ose ka ashendente në shenj uj, në akrep, në gafor ose në peshk, shikoj që doni ta thelloni lidhjen, doni ta zyrtarizoni, doni t'i bëni gjërat më stabil mes jush, pra doni të kaloni në fejes ose në martes ose të krijoni familje, të keni fëmijë bashkë. Këtë tendencë shikoj. Megjithatë, miqtë mi, jeni të fokusuar shumë tek ana romantike, tek ndjenja, por nuk po e shikoni gjërat shumë me prakticitet, me logjik, me arsye. Pra, mund të dëshironi diçka, po nga dëshira, nga ëndra, tek realiteti, tek prakticiteti janë dy gjëra të ndryshme. Dhe ndonjëherë dashuria nuk mjafton për të përmbushur gjithatë ato aspekte të tjera të përditshmërisë. Okay, prandaj është një shprehje që thotë kur uria hyn nga dera, dashuria del nga dritarja, që do të thonë duhet ketë edhe një bazë, paktën standardi krijohen ato kushtet primare, kushtet bazë në mënyrë që edhe dashuria të ketë mundësi të zhvillohet më tej, sepse në një ambient që ka mungesa, ka paknajsi ose ana ekonomike nuk është e mirë, do të krijonte shumë konflikte. Dhe sidomos në javën e dytë, shikoj me letrën e karrocës të kthyer përmbys, shikoj që shumë nga ju nuk i keni gjërat shumë të qarta në aspektin e përditshmërisë, në aspektin e sa të pjekur jeni në jetë. Dhe kjo nuk varet nga mosha shumë, se sa varet nga mënyra se si e menaxhoni jetën, se si e menaxhoni përditshmërinë. Shikoj që disa nga ju ose shpenzoni më tepër se ç'merrni, pra fitoni ato që fitoni, shpenzoni më një herë dhe gjithmonë ngeleni bosh. Për disa persona të tjerë mund të mos jenë konstant tek pjesa e punës, ndonjëherë punoni shumë, pastaj s'punoni fare një kohë ose ndroni punën shpesh her pas herës, jeni natyrë emocionale, ju mbetet hatri, vendosni, nuk më pëlqen kjo punë, të shkoj diku tjetër, dhe duke ndruar kaq shpesh punë, ngeleni ndoshta gjithmonë në një nivel fillestar aty ku jeni dhe nuk arrini dot të fitoni mjaftueshëm për të krijuar një bazë të mirë për familjen dhe sidomos për ata persona të cilët janë në lidhje me një gafore, ose energjia femërore, kryesisht po e ndjej këtë si energji për meshkujt e shenjës së peshqve, që kërkesa nga ana e femrës ka një kërkesë llogarie që shikoj këtu, pra ju mund të doni, keni këtë konceptin romantik, do jemi bashkë për jetë, do krijojmë familje bashkë, gjithë të tjerat, ama femra nga ana tjetër, sepse letra karrocës lidhet me gaforen, ju thotë që jo, pritë, nuk kemi këtë gjë në regull, nuk kemi këtë, po shtëpia, po ku do jetojmë, po çfarë të ardhurash është do kemi, pra këtë shikoj një loj presioni që ushtrohet ndaj jush miq. Për ata personat të cilët janë beqar, për ata peshë janë beqar, meshkuj ose femra, shikoj që keni atë ndërhyrjen e nënës, një figurët fort femërore në jetën tuaj, që ju shtyn që të merrni kontrollin e jetës tuaj, pra të merrni përgjegjësi mbi veprimet që bëni, edhe të mbani një kontroll stabil të anës emocionale edhe të anës racionale, praktike. Okay? Pra mendojni në mënyrë imaginare, mendoni që kemi këtë simbolikën e sfinksit ose të dy kuajve që po udhëheqin karrocën.
ka lezi përfaqëson atë pjesën e instiktit ton, atë pjesën e brëndshme, pjesën e agresivitetit, e impulsivitetit, pjesën e thjesht ndjerit diçka e shpërthimit, kurse kali i bardhë përfaqëson pjesën e logjikës të arsyes. Në këtë rast e kemi të kthyer përmbys, pra dy kuaj shkojnë në drejtime të kundërta dhe kalorësi është e pamundur, ju jeni kalorësi, është e pamundur që të mbaj frenat edhe ta çoj karrocën atje ku duhet të shkojë, në atë destinacion që do të arrij. Dhe gjëja e parë për të nxjerrë simsim në javën e dytë është merrni frenat e jetës tuaj në kontroll. Okej? Okay? Pra kontrolloni emocionet, kontrolloni aspektin e atij reagimit të instiktit të pa kontroluar, veçanërisht nëse është një situatë që ju ka ndikuar her pas herë në punë, në marrëdhënie pune, në marrëdhënie me miq ose me njerëz të afërt, nëse jeni natyrë që shpërtheni ose jeni natyrë impulsive, natyrë shumë emocionale, keni parasysh këtë pjesë, miq të mi, ndajini këto dy gjëra, se shikoj një luhatje humorit tek ju. O jeni shumë mirë, shumë të dhënë, shumë të përkushtuar ose nuk përkushtoheni fare. Këto dy anjan. Dhe merrni gjërat në kontroll, pra dhe vëreni vetes një pikë synim të arrit që mund të arrini. Okej? Okay? Keni shpresë për të ardhmen. Shikojeni në mënyrë optimiste. Mos u dorëzoni më një herë. Mos thoni o nuk arrit dot këtë gjë. Dekurajoheni dhe hiqni dorë. Vendosini vetes atë synim dhe shkojeni deri në fund. Po këtë mund ta bëni vetëm duke qenë të përkushtuar. Okej? Okay? Dhe duke pasur një balancë, një harmoni ndërmjet ndjenjave, emocioneve. Në javën e tretë, shikoj që fokusi do tjetë tek puna në grup, okay, për tek pjesa tek aspekti i punës, të punuarit me të tjerë, të marrit mendime nga personat e tjerë, nga kolegët tuaj. Fokusoni që atë punë që e bëni, ta bëni në mënyrë perfekte, që të krijoni një reputacion pozitiv për veten tuaj miq. Kjo është energjia, pra do të merrni mendime, do të ndani mendime me kolegët, mund të punoni në grup me të tjerët, do të arrini ta dalloni veten nga grupi, pra mund të jeni një udhëheqës i mirë ose të thonë për shkak të ndikimit që ky person i shenjës së peshqve pati në këtë projekt, në këtë punë u arrit ky sukses, dhe kjo do të vi për shkak të dëshirës që keni, do të jetë diçka që do ta bëni me qejf, me shumë dëshirë. Dhe një karakteristikë e peshqve është që kur bëjnë një punë që e duan, veçanërisht ju, kur bëni një punë që e doni, shkëlqeni, kur bëni një punë që nuk e doni, e keni zët, ose e bëni thjesht për hajtë se duhet punuar, ose duhet bërë për para, ose për arsye të tjera, është e pa mundur, dhe më thënë, ju kaloni në letargji, në monotoni, me zi, filloni dembeloseni, kjo është si energji që shikoj, por këtë në pjesën e javës së tretë shikoj që është një përkushtim i madh nga ana juaj dhe kjo do të vi si pasojë dëshirës që keni, është diçka që lidhet me punë krijuese, me punë që është me pasion, është ka një lloj arti të përfshihet në këtë punë, ka një pjesë kreativiteti që ju ndihmon të shprehni ndoshta më shumë vetveten se ç'mund ta keni pas shprehur në punë të tjera ose në rrethana të tjera. Për sa i përket pjesës së lidhjes, pjesës së dashurisë, energjia e treshit është të menduarit të shikoni dhe të mendoni më shumë jashtë kornizave. Okej, okay? Të mendoni që ky person që po flet është ju a do të mirën, pra mos e mbyllni veten, mos e izoloni veten duke menduar, nuk po m'jepet një shans, nuk po m'jepet një mundësi, po m'vendosen kufizime nga partneri ose nga partnerja, por merreni duke menduar në mënyrë pozitive që ky person po më flet për të më ndihmuar dhe duke punuar të dyja palët bashk, duke pasur një lloj harmonie me njëri tjetrin, një lloj bashkëpunimi me njëri tjetrin dhe kompromisi, mund t'i arrini ato gjëra që doni për veten dhe për të krijuar atë bazën e bukur, për të ndërtuar atë kështjellën, atë shtëpinë tuaj bashk. Po kjo do arrihet duke punuar me njëri tjetrin. Jo, unë them kështu, ti thua ashtu, kompromisi është çelësi në këtë aspekt.
Dhe letra e fundit, letra e perandorit në javën e fundit, na flet për shikoj një struktur shumë të fortë që do të përballeni. Disa nga ju peshë do përballeni me një person që mund të ketë ashendenten ose shenjën e diellit në dash, dhe ky është një person goxha i fortë, mund të jetë mund të jetë një pror juaj, mund të jetë figura e babait, e një mashkullit të fortë në jetën tuaj, që është shumë strikt, që ju kërkon që të jetoni sipas normave, sipas rregullave, sipas strukturave të hekurta të shoqërisë, ndërkohë që ju si natyrë jeni natyrë që doni të thyeni këto rregulla, të dilni jashtë kornizave, të mendoni ndryshe. Jeni natyrë ndryshueshme, jeni natyrë që përshtateni, jeni natyrë më emocionale. Dhe përballja me këtë person do të jetë jo përballje e vështirë, sepse shikoj që në thelb si individ është njëri shumë pozitiv, është njëri që ju a do të mirën, dhe në momentin që tregohet ndoshta i ashpër ose i fortë ndaj jush, e bën për të mirën tuaj, për t'ju ndihmuar ju, për t'ju përkrahur, si që të nxjerrni ato mësimet e nevojshme dhe të përmirësoni veten. Prandaj është një energji pozitive, megjithatë tregoni sa më korrekt në lidhje me këtë person, tregoni në orar, tregoni në momentin që bisedoni me këtë person, dëgjojeni me kujdes, sepse ka eksperiencë, ka shumë informacion që do t'ju nevojitet. Disa të tjerë, disa nga ju mund vendosni të bëni një aplikim në zyra shtetërore, të merrni një ndihmës nga shteti, sidomos pra organet qeveritare. Këtë shikoj gjatë javës së fundit, mund të aplikoni për diçka, është një javë mirë, është pozitive për të aplikuar, ose mund vendosni të ndoshta disa të punoni edhe në shtet, ose një aplikim për punë në shtet. Pra kjo është energjia që shikoj nga tarot, kurse nga orakulli i zemrës mesazhi është master. Okay, pra folëm pak në javën e dytë me letrën e karrocës për kontrollimin e ndjenjave dhe të emocioneve, dhe nga orakulli i zemrës na thot pikërisht këtë. Pra mësoni të kontrolloni emocionet tuaja. As mos e burgosni zemrën, që ta kufizoni, as mos mësoni që ta hapni zemrën aty ku duhet, edhe mësoni që të mbroni veten gjithashtu aty ku duhet. Okej, okay? Të kesh mjeshtrinë e anës tuaj emocionale, kjo sjell pjekurinë, sjell pjekurinë, dhe nga pjekuria pastaj sjell edhe ato fokusin tek gjërat e tjera që janë të rëndësishme në jetë. Po duhet të dini ku ta jepni atë dashuri, ku ta jepni atë përkushtim miqtë e mi, dhe ku të tregoheni të rezervuar. Dashuria në këtë aspekt lidhet jo vetëm me dashurin për personat e tjerë, por edhe dashurin ndaj vetës tuaj. Okej? Okay? Mos u tregoni shumë të ashpër me veten, mos u tregoni shumë të ngurtë me veten, unë nuk kam dhënë maksimumin, ose të rrep ndonjëherë, mund të jeni e qortoni veten ose jeni goxha të ashpër. Jepini vetes dashuri dhe jepini edhe të tjerëve dashuri, sidomos në këtë rrethan, miqtë e mi. E shikoj që jeni shumë të përfshirë, por rezistenca që mund të merrni nga partneri ose nga partnerja mund t'ju kufizoj paksa, mund të vendosni një bllokadë zemrës tonë, ky person nuk po e pranon propozimin tim, ndoshta nuk më do, edhe tërhiqeni. Jo, mos e bëni këtë, dëgjojeni personin tjetër, punoni të dy bashkë që t'i arrini bashkë këto synime që keni. Okej? Okay? Dhe nga orakulli i dashurisë, mesazhi për ju është transformation, your relationship with one another is about to deepen, love conquers and transforms all things. Okej, okay. Ky është një mesazh vërtet shumë i bukur, është transformim, lidhja juaj me një person tjetër po bëhet më e fortë, dhe dashuria i arrin çdo sfidë dhe transformon çdo gjë. Pra, kjo jeni në një fazë transformimi, miq, vërtet jeni në një fazë transformimi, në një fazë që do zhvilloheni më tepër, do piqeni më shumë, në një fazë që do ndjeni më të përgatitur për të ardhmen, shumë nga ju, pra jeni në fazë që keni besim.
Kini besim të kjo ndjenjë, kini besim të kjo dashuri që do forcohet, gjërat do shkojnë më mirë dhe mund ta kaloni çdo sfidë bashkë me njëri tjetrin për aq kohë sa përkushtoheni dhe për aq kohë sa të dyja palët kanë atë ndjenjën e sinqertë. Nëse personi që ju keni në krah, partnerja apo partnerja nuk ju a thot gjërat ashtu siç janë, nuk është i sinqert plotësisht me ju dhe nuk ju don të mirën dhe nuk ju motivon, atëherë kush tjetër mund ta bëjë këtë gjë më mirë sesa njeriu të cilin keni në krah. Merreni në këtë aspekt, pra në këtë aspekt pozitiv. Okay, miqtë mi të shenjës së peshqit, ju falenderoj nga zemra që më ndoqët. Bashkë do të dëgjohemi në video të radhës. Ju falenderoj, mirupafshim.